Vetvarët në ambientet e para burgimit të burgut 313 në Tiranë 72 vjeçarja Fatmira Poka. E mushura ndodhej në para burgim prej shkurtit të këtij viti, kur u arrestua për vrasjen me çiftet të bashkëshortit të saj 3 vite më të vogël. Jeni duke ndjekur në pamje Fatmira Pokën në seancën e masës arrestit si 3 ditë pas vrasjes. Sipas policisë, në atë kohë ngjarja në fshatin Xibrak të Elbasanit kishte ndodhur për shkak të një grindje për motive xhelozie. Vetvarja ka ndodhur mes ditën e sëntës, por është mbajtur e fshehtë si nga autoritetet e burgut, ashtu edhe nga policia e shtetit. Burimet e ABC News thanë se 72 vjeçaria është gjetur nga të paraburgosurat e tjera në momentin që ka realizuar vetvrarjen. Atë kanë mundur ta largojnë të gjallë, por problemet e astmës së të moshuarës kanë ndikuar që ajo të humbte jetën, edhe pse mori ndihmën e parë.